Urdhrin e parë për zhdëmtim, gjykata speciale e dha në rastin e Salim Mustafës, cilin e obligoi të dëmshpërblej viktimat me gjithsej 207.000 euro. Për bazë dhomat e specializuara marrën legjislacionin e Kosovës në fuqi, më saktësisht ligjin për statusin dhe të drejtat e dëshmorëve, invalidëve, veteranëve, pjesëtarëve të ushtrisë shërimtare të Kosovës, viktimave civile dhe familjarëve të tyre, bazuar në cilin edhe viktimat kishin bërë kërkesën për kompensim. Në këto kategori përfshihen veteranët dhe civilët që pësuan dëm gjatë konfliktit armatosur, ata që morën pjesë në luftë dhe familjarët e antarëve të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Avokati akredituar nga speciali Artan Çerkinaj konsideron se gjykata bëri gabim duke u bazuar në këtë ligj. Është një gabim i rënd ligjor i bërë nga dhomat e specializuara, nga se si bazë ligjore për akordimin e dëmshpërblimit, dhomat e specializuara e kanë marrë ligjin për kategoritë e dalë nga lufta, që është ligji 04-054. Ligj ky, i cili është nxjerr për benefitet e kategorive të dalë nga lufta. Në fakt, qëllimi i ligjit sipas dokumentit zyrtar është përcaktimi i statusit dhe përkraja financiare përmes pensioneve dhe beneficioneve të veçanta për kategoritë dalë nga lufta e UÇK-s, të cilat me sakrificën dhe kontributin e tyre ishin faktor vendimtar për lirinë dhe çlirimin e vendit, andaj të bazuarit në këtë ligj, po e konsideron gabim edhe hatmiftare nga Instituti i Kosovës për Drejtësi. Ligji do të thotë e përcakton në mënyrë të qartë se kush mund të konsiderohet do të thotë viktimë civile e luftës, ku është përcaktuar do të thotë të gjithë ata të cilët qytetarët e Kosovës të cilët kanë qenë viktimë e do të thotë armikut, në këtë rast ne dim se në bazë këtij ligji armik nën kuptohen do të thotë në atë kohë ish ushtria jugoslave. Me ligjin në cilin është thirrur gjykata speciale, rregullohen e përcaktohen statusi i dëshmorëve të zhdukurve të UÇK-s, invalidëve, veteranëve, pjesëtarëve të UÇK-s dhe anëtarëve të ngushtë të familjeve të tyre. Të drejtat dhe beneficionet e posaçme për anëtarët e familjeve të dëshmorëve, invalidëve, veteranëve, familjeve të veteranëve dhe invalidëve të vdekur, pjesëtarëve të UÇK-s të marrë peng ose të zhdukur dhe anëtarëve të ngushtë të familjeve të tyre, si dhe procedurat administrative për realizimin e këtyre të drejtave. Statusi dhe të drejtat e viktimave civile, invalidëve civil të luftës dhe familjeve të të marrëve, peng dhe të të zhdukurve civil të luftës.